Alo, mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, zotria. Përshëndetje. Ju përshëndes për emisionin. Ju njëka qenë fillim për temin që po trajtoni sot. Nuk mund të flas me kompetencë, sepse njëri në qytetar thjesht unë njëka dhe telefonusit, edhe ata që kanë votu, nuk duhet të jenë aq kompetent për me votu, sepse nuk e njohim rregulloren, nuk e njohim ligjin, nuk e njohim mënyrën e votimit të diasporës, të emigrantëve. Megjithatë, logjika jeme më thotë sepse kjo parti që është në pushtet, kjo majoritet që është në pushtet ka bën manipulime, ka dosje për manipulime. Dhe edhe me dyshu aja opozita nuk është e çuditshme. Dhe unë them që pse duhet votu me postë. Sepse në çdo konsulat, në çdo ambasadë, në gjithë botën ku janë të refugjat, ka patronazhista. Dhe të pas parasysh se këta janë specialista për me manipulu votën, thëmë që duhet gjithë formë tjetër. Dhe pse duhet majoranca të japin të bëjnë propozimin. Gjithmonë majorancat janë në pritit propozimeve nga opozitat. Sepse janë majorancë, janë të fuqishëm, kanë fuqinë në dorë, kanë gjitha mundësit për me bërë zgjedhjet. Pra, pse nuk duhet me lanë opozitë mundësit për me propozu? Pse duhet në apin këta një propozime dhe duhet jetë gjithë gjithë e kërkullë për e tynë dhe me vëndos? Atëherë, në kujtojmë një periullë kohet, tashti me vitin e sfat nuk mund të jetë, kur Sali Berisha, që ka shumë gabime dhe foje Sali Berisha, ja ka lënë letën të bardhë e dinamësa dhe ka thonë shkryjti atë për zilët edhe unë të firmosi. Pra me, sot e dinamë është në pushtet të është dëmë gjithë. Pra me, thamë që ke majorancë është përvu për manipulime. Unë nuk po thamë ma gjatë dhe se janë doset për atë punë dhe ne kena po si kanë fitu këtu në zilët lokale. E kena po gjithë ata, kush i ka kontrolu që janë atë votimit. Me që atë, unë thamë që opozita duhet jetë ma favorizume për këte problemë. Falemderit, zotrie, falemderit që u bët pjesë e transmitimit të drejtë për drejtë ditës së sot.